Brigjet e lumit Kir vijojnë të përdoren si vend depozitimi për mbetjet urbane dhe inerte të ndryshme. Pamjet flasin qartë për situatën problematike të krijuar në shtratin e lumit. Fenomeni i përsëritur përbën problem shqetësues për banorët e fshatit Bardhaj, të cilët përballë pamjaftueshmërisë së kontenierëve në zonë, hedhin çdo ditë mbetje urbane dhe inerte pranë urës së Bardhajve. Depozitimi i vazhdueshëm ka bërë një hapësirë e madhe toke pa pronar të bëhet e papërdorshme, ndërsa ngushtimi i shtratit të lumit Kir është i vazhdueshëm. Pak muaj më parë, thirrja e bërë nga pushteti lokal në njësinë administrative Rrethina se do të ndëshkohet çdo person që depoziton inerte në lumin Kir. Me sa duket ka frenuar fenomenin, megjithse problematikat e mbartura ndër vite janë të mëdha. Ndërkaq, në shumë raste, edhe Inspektoriati i Mjedisit ka dënuar fenomenin e përsëritur të hedhjes apo djegjes së mbeturinave urbane pranë urës së Bardhajve, por deri tashmë ka munguar bashkëpunimi konkret ndërmjet institucioneve për të shmangur dëmtimin e si dhe rrezikun epidemiologjik që u kanoset banorëve përreth.